Ligji për faljen e borxheve publike për banorët e Kosovës ka hyrë në fuqi sot. Borxhet që do të falen janë ato të grumbulluara para 10-orit të vitit 2008. Kjo falje ka prekur edhe kompaninë rajonale për ujë kanalizim bifurkacioni në Ferizaj, e së cilës konsumatorët i kanë borxh mbi 5 milion euro së bashku me pjesën e Kaçanikut. Gjysmën nga këto 5 milion euro, kompania do të detyrohet t'i falë, por për këtë ka një procedurë që borxhlind duhet ta ndjekin e të cilën e specifikon ligji, ndërkaq drejtori i kompanisë na e shpjegoi. Klientat tonë të vinë në kompani dhe të bëjnë programimin atyre borxheve, të shlyhen gjitha borxhet ose në pamundësi të shlyerjes të bëjmë riprogramimin e borxhit që ata e kanë pas vitit 2008 deri në vitin 2015. Për persona juridik, është e parapam që riprogramimi të bëhet për 24 muaj, në anë për 2 vjetë. Për persona fizik, cilët është numri më i madh i atyre konsumatorëve tek ne, falja e borxheve mund riprogramimi i borxheve mund të bëhet për një periudhë 36 muajore ose 3 vjet. Drejtori Faton Frango tha se të gjithë konsumatorët borxhlinj duhet ta kenë parasysh se borxhet nga viti 2009 detyrohen të shlyhen në një afat të caktuar. Pra, borxhlinjt jo më larg se deri më 2 tetor të vitit të ardhshëm duhet të lidhin marrëveshje për shlyerje të borxheve. Qytetarët cilët nuk lajmërohen gjatë periudhës një vjeçare, pra prej 2 tetor 2015 deri në vitin 2016 njëtës datë, ata do të heqin nga falja këtyre borxheve. Është afati kor për t'u lajmëruar në kompani, për riprogramim dhe falja e këtyre borxheve është një vjet. Domethënë edhe para 2008-s nuk i falin borxhet. Edhe nuk i falet. Është edhe kriteri tjetër që është i parapam leç, që edhe ata konsumatorët që vinë e bëjnë riprogramimin e borxheve. Domethënë faljen e borxhit të 2008 dhe riprogramimin e këtij borxhi tjetër, nuk e kryejnë brenda afatit 2 vjeçar ose 3 vjeçar për persona fizik. Prap, aty në do t'i kthehet në fond borxhi i cili u ka falë. Drejtori Frangu tha se me 2.5 milion eurot e falura mund të përmirsoj dukshëm sistemi ujësjelësit, por me gjithate ka qene pa mundur inkasimi e tyre, gjë që tani pret që 2 milionet e mbetura së paku të grumbullohen, e kjo do të ndihmon të mjaft mirë kompaninë.